shumë të dashur vëllezër dhe motra. Sot shoqëria shfaqet të kërcënuar në një farë mënyre nga varfëria, nga mungesa e një projekti të besueshëm të pranuar një zëri për një të ardhme të qëndrueshme nga pasiguria e një mirëqenie të arritshme për të gjithë. Qofshin këto krishtlindje një mundësi e gëzueshme për të gjithë njerëzit për të takuar Zotin e tyre të vërtet e për të përjetuar gëzimin e pafund që sjell këtë takim. Uroj nga zemra krishtlindje të gëzuara e një vit të ri plot me bekime.